محمد رسول الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله وصفيه وخليله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. فصلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه الأخيار من المهاجرين والأنصار، ثم أما بعد. تندروار لزر بسمتار nga caktimet, nga kaderet, nga determinimet që i ka bo Allahu i madhruar njetën e kësaj bote, është edhe farefisit të cilin Allahu i madhruar e ka përzedh për se cilin prej nesh. Pra, caktimet e Zotit janë caktime hyjnore dhe nuk cakton Zotit diçka tjetër përveç se ajo që është e mirë për besimtarin musliman. Dhe nga këto caktime që ne i shohim dhe i prekim për çdo ditë dhe i përjetojmë, janë edhe farefisit të cilin ne e kemi. Me qenë se Allahu ne ka përcaktu kën kena me pas babe, kën kena me pas nan, kën kena me pas vëlla dhe motër, aq, daj, teze, halë, kështu me radhë, atëherë Allahu ne ka obliguar që ta mbajmë lidhjen farefistore. Pra e kemi obligim, e kemi farz me imbajt lidhjet farefisnore. E kundër të eksaj, shkputje e lidhjeve farefisnore është haram, është rëbëtsisht endaluar me i shkput lidhjet farefisnore. Dhe lidhjet farefisnore duhet me imbajt si pas tradites apo si pas rëthanave në të cilat ne jetojmë. Për para ka qenë një tradit tjetër, tash janë disa tradita të reja, tash janë edhe mjetet e komunikimit privat apo masiv, edhe kemi mundësi shumë let me imbajt lidhjet farefisnore. Me imbajt lidhjet farefisnore do të thotë me vizitue njëri tjetrin her pas here, me komunikum me njëri tjetrin her pas here, me fol me njëri tjetrin her pas here, nëse kena mundësi edhe fizikisht. Në kohën bashkohore, nëse nuk kena mundësi fizikisht me u takuar, mjafton një telefonat me thirrje, për shembull, vëllahun apo motrën, nipin apo mbesën, agjen, tezën, hallën, dajën, gjyshin, se për prindta si po flasim, se është patjetër, duhet të filluar prej prindëve. Po mjafton me këta, her pas here me u dëgjuar përmes telefonatave, me i pyet për gjendjen e tyre, me i pyet për shëndetin e tyre, me i pyet për hallët dhe për brengat e tyre, edhe me përfundue. A konsiderohet në kohët bashkohore sot mbajtja e lidhjeve farefisnore, qoftë edhe përmes një telefonate kur smundemi me u takuar? Po, konsiderohet mbajtja e lidhjeve farefisnore, qoftë edhe përmes telefonatës kur nuk kemi mundësi me shku të njëni tjetër, se jo krejt na kena mundësi tash me shku atje në shtetet Skandinava, apo në Evropën e Mesme, apo ku i kemi të afërmit në Lindja, apo Gjetiu. Ndërsa kur i kemi afër, si kur që shemi këtu në vendin tonë, apo dikush që i ka në krejt qytet, këtu nuk mjaftan me një telefonat, këtu normal që do të me shku me vizitu fizikisht, edhe ata do të me arme të vizitu ty fizikisht. Andaj Allahu Teala na ka tërhiqë vërejtjen që të kemi kujdes ndaj farefisit, si që themi në gjuhën popullore, ndaj akrabave, se farefisi janë akraballaku. Farefisi janë akraballaku. Por ata Allahu Teala thot: "Wattaqullaha alladhi tasaeluna bihi wal arham, inna Allaha kana aleikum raqiba." Çu do të thot, keni frik Allahun, keni frik Allahun, edhe për hatër të Zotit, çka mbani lidhjet farefisnore. Pra keni frik Allahun dhe për hatër të Zotit ruajeni lidhjen farefisnore apo ruajeni lidhjen me akraballakun, me akrabat. Po ashtu Allahu Teala kur i përmend besimtarët musliman thot: "Walladhina yasiluna ma amara Allahu bihi an yusala wa yakhshawna rabbahum wa yakhafuna su' al-hisab." Që do të thot dhe ata besimtarët e mbajnë lidhjen me të cilën ka urdhëruar Allahu Teala që të mbahet lidhja. Me kënë? Me farefisin. Dhe friksohen nga Zoti tyre nga dita kur kanë me dhanë llogarin apo nga dita kur kanë me
treguat përgjegjësinë që e kanë pas në jetën e kësaj bote. Pra Allahu i përmend besimtarët musliman, të cilët i mbajnë lidhje farefisnore në jetën e kësaj bote. Sepse është parim, është rregull i fesë, kush i mban lidhjet me farefisin, me akrabat, ai i mban lidhjet me Zotin. Kush i shkput lidhjet me farefisin, kush i ndërpren lidhjet me farefisin, nuk flet me ta, ai ndërpren, ai shkput lidhjet me Zotin. A ki e logariti me i shkput lidhjet me Zotin për shkak në të afërmit tënd, që ndoshta nuk është bashkë i përshtatshëm. Se në këtë drejtim ka ankesa, shpesher dikush të të pone kam një djallë të agjës, atë dajës, atë tezës, apo të halës, në ka burë i mirë, që me i bojë, kom largue, e kom lirue edhe jem largue për i tina, jo nuk bëm me lirue, se ato të ka caktu Allah, ti mundesh me liru një shok, një shok i yti spel qenë e liran, që shtojnë këta atrit e liran me dashuri, i thu nuk përna shkën shështë, një avash do jetën, tonë kur gjëtë keqës ka. Ama me liruat farefisit që Allahu ta ka caktu ti me pas ato vla apo motër, apo djal agj, apo djal hal, apo djal teze, apo djal daj, apo diçka të ngjajshëm, kjo do të thot me kundërshtu caktimin e Zotit. Po Zoti e ka ditë se në mesin e farefisit tën ka me pas disa që janë bashkëburrat mirë, apo disa që janë bashkëgrat mira. Andaj bashkë me ata që nuk sillen mirë, dhe ata që se meritojnë ti përkundrazit duhet me ju dhon një mesazh. Do të më dhonë një ders, një mësim praktik se si është besimtari musliman. Dhe nga mbajtja e lidhjeve farefisnore nuk është shumë e madhe me i shku atina që të vjen, me i fol atina që të flet, me i dhonë atina që të jep. Por nga mbajtja e lidhjeve farefisnore, edhe këtu tregohet feja jote, këtu tregohet besimi jytë, të tregohet ndikimi i mësimeve të Kur'anit edhe të Sunetit pejgamberit alayhi salatu vesselam është me shkuë atij të farefisit tënd që ai ty s'dvjen, pra me vizitu ato që nuk të viziton. Me i fol, me thirr ato që nuk të fletë, nuk të thret. Edhe me i dhon për i farefisit, nëse dikush ka nevojë që ai ty nuk t'jep, se nështë ai ka pas mundësi me ndihmu për para, kur këti ke pas nevojë, ai s'ka dhon. Edhe shumë kush kështu i hakmerret. Më falni që po e thëmë, po kjo është hakmarri e fëmive. Me i thonë, pa i kushërin i jam, kur i kisha unë varfënia i pasën, a i s'm ka dhonë kur. Ti për kundra zë, i thua, kushëri, ka kaplu një kriz, po më vje keq. Një zarf ishte në aty, jemi i nëzirët e aty kështë përja nëmrej para familjes edhe mja qitë me nëndë shmua. Po ishte një zarf që aty dhe të dera, kur të përshëndet, jalë shënë që aty ndore dhe i ndihman. Edhe s'ka nevoj me botë madhe. Ka borgje, e din ti. Sa tafërm kemi që kam borgje, sët. Ti ki e kushtet, se mos u himbërç për mua, çfarë është timi banali. O himbërç për veti, shkreti, çfarë më bë? O është të paguë shtëpinë që ka ndërtuar, apo që ka blerë banesën, apo ku e diun, apo ka ndaj smunja, ku ta diun. Andaj pra me qenë të kujdesshëm, me ju gjind aty në që nuk na kanë ndihmuar kur kanë pas mundësi me na ndihmuar. E di që është vështirë kjo, dhe e di që këtë këto smuni me bë, po burrat e mirë, besimtarët e mirë, apo gratë e mira, besimtarët e mira e bojnë këto. Ndërsa ky parimi tjetër që kemi tradicional, vallahi i foli kushtun flet, i shkoj kushtun vjen, i jap kushtun jap. Ajo është kur gjë hiç, ajo është normale. Shumë është normale ajo. Nëse bim edhe në çato atëre ku kena me shku para Zotit. Andaj vllazën të nderuar, ata që i ka përzgjedh Allahu për neve janë begati, nëse janë besimtar të mirë, nëse janë familjar të mirë, nëse janë farefis i mirë, është begati për neve, por nëse në mesin e tyre ka njerëz jo të denj, jo njerëz të mirë, jo të sinqert, atëre ata janë sprovë për neve me u sprovu na me ata, me treguat bamirsin apo me treguat ftyren tonë të vërtet për mes tyne. Dhe unë sot për shof shumë prej vlazdëve besimtar, sot për shof shumë prej vlazdëve besimtar, ka kohë me nejtë për shemull me hajnin, ka kohë me nejtë me alkoliqarin, ka kohë me nejtë me narkomanin, ka ko me nejt me gënjeshtarin, ka ko me nejt me pisin, amo nuk ka ko me nejt me farefisin. Qysh ka mundësi kështu? Qysh ka mundësi për krejtat atë këqit? Po kje ko, edhe po mënesh me i durue, se po më lidhë po thët diçka, po më lidhë interesi partijak, po më lidhë interesi i biznesit, i tregtis, po më lidhë interesi tjetër apo tjetër. E këtu që po të lidhë interesi i Zotit, e Zotit i ka caktua ta me i pas farefis? Atëherë pse këtu s'po të lidh ka interesi? Këtu janë shpërblimet e mëdha, o vllazën besimtar. Andaj në kohën kur po jetojmë sot, kur ma let nuk ka qenë për me imbajt lidhjet farefisnore.
Të gjithë ne këtu jemi të ardhur. Do hanë Prishtina është e populluar me këto 100 vitet e fundit kështu. Dhe pak familje janë këtu që kanë qenë gjithmonë. Dhe të gjithë ne e dim prej ka vim atje kur në një fshat një makinë këtë fshat e ka pas. Edhe me qatë makinë e kena shfrytzue kur ka linë dikush që u dash me shku të mjekja, të gjinekologja, o dash me thira të, kur kemi pas razdeke me thira të, kur kemi pas përhajrime me thira të, kur kemi pas dasma me thira të, edhe kështu, me një makinë, një fshat, komplet, ja kanë bu qarën veti. Sot nuk është një familje me një makinë. Shumë familje kanë ma shumë se një makinë. Apo e shifni, shikone krizën e parkingjeve këtu. Qka fletë që kjo që tu? Që kjo fletë që tu vinë shumica një person me një kervjen. Se ti shiori ju ka pesë, këtu asë gjy se kerëve këtu nuk ishin me qenë, ose mbra pak një në depo nuk ishin me qenë. Po se cili vetë, ka mundësi që tu jënë, tre antarë të familjes me tri kere kanë orë me falë namazin e gjumos. Në kafe dalin me tri kere, vlazni jënë, nuk dalin me një kere, atje shkojnë një të pame me tri katër kere, ku ta djene? Po me shku me majtë lidhe fare festore, gjithë këto kere, gjithë këto makina, vallaj s'po kena qysh. Ma mëre, mës raj, mëre, s'ash mëre me rajt burë, 40, 50, s'po kena qysh. Nuk po dojna, o vlazni. Andaj është defekt me i shkut lidhjet me fare fisin, e me i majtë lidhjet me ata që si ki kur gjëhiq. Apo i ki e vetëm qka? Shok të interesit. Andaj të ndërrua vlëzër, kur ma let nuk ka qenë me imbajt lidhet fare fisnore? Makina po, autobusa po, elhamdulillah, mjetet të ndryshme të transportit, pastaj kushtet ekonomike, kur ma të mira se kemi pas, për para, nuk e pas në ashtam për bilet autobus, do dash me kursyje për me shku dikon, pastaj do dash me ndrua këtat lapit për me shku për shemull, atje në duka qenë ndeçan me shku prej po dujive në Prishtin, prej Prishtinën, prej ndeçan, 3-4 autobusa, a mu i kanë majtë. Sinqeresht, burat e mdhej, ka pas kjo venë kësi bura është mirë, i kanë majtë lidhjet fare fisnore. Jo veç fare fisnore, po dhe shoqni dhe kanë majtë. Shok e ka pas punës, shok të luftës, shok të çështjes madhore që kemi pas, çlirimin e venit, o shkuaj me 3-4 autobusa, e pastaj rrugës, ju e dini sa punktet kanë qenë me të kontrolua zbrit për autobusit, ku po shkën një i dyshuar, kemi pas armish këtu mi kokë me vitet e tëra, e dini këto. Tjetra, vlazen, këtu tregohet ai modeli jon për trashëgimtar ton. Se na imsojmë ata qysh duhet me vazhduhe, kur të shef vajza ty, kur të shef djali ty, që ti s'po shkon me djalin e axhës, me djalin e tezës, me djalin e dajës, me djalin e hallës, e me të tjerët. Djali thotë që shtu që nga tradita kultura jon familjare. Edhe pastaj kur po ndodhin mos marrveshjet, po shkojnë te hoxha hoxh. Vallahi djali jam unë njoftu me çikën e dajës tem. Edhe janë dashuru bile, edhe janë dashuru që përthojnë këta marrëzesht. Qa me të bëhojgja këtu? Po qa me bona? Ja, kur që tash mu zbë, këthe umra pa, ku i ke hupudhën atje, ku i kum hupudhën, ku i ke shkut lidhet fare fisnore, se me i pas shkuti atje me djalin tane, me vajzën tane, e mu njoftë ju një ndërmjet veti, nuk i shardha shto lidhja. E saher për në ndodhë verës, kur përvim lëzët edhe motat për i prendimit, ato vajzat, s'po kam faj, po do të me gjithë një djalë, edhe tash po ka mungesë të djemve në kohën bashkohore, edhe që ka jo spej njef aty edhe kur po njeftohet me djalin e tezës, babes, atë nanës, atë halës, a ku ta dione, po dalin fund, po dojnë mu e bofejesën publike, kur po dalin akraba. Unë nuk po flasë për dispozita ta lejohet, mos më kap një kështu për fjalet tash e me mbo komenta aty. A lejohet, as lejohet, na e dim që është regulli, po vjen deri te kush, deri te prishja pastaj e kujt e lidhjes fare fisnore, edhe ashtu të lodhur edhe të shkputur. Andaj keni kujdes, epni modelin e një babe dhe një nane besimtare muslimane se si duhet me i majt lidhjet. Vëllaj më lazen, gjdo herë kur po përkatiti dersin, po me ndoj me gjet, ndo një shembul bashkohor, pas po muna me gjet si kur pejgamberin alayhi salatu wassalam. A jo që i ka mojt lidhin me farefisin, e që i ka pas jo besimtar, e i ka pas armish kunder ti kanë qenë, a gjallar të pejgamerit e kanë luftu pejgamerin alayhi salatu wassalam. Ku shërit e ti jënë talë me te, a i gjithmon i buzqeshur ka fol me ta, i qetë. Po jo që i ka mojt me farefisin, po mas vdekjes së bashkëshortës së ti, Khadijës, radhiallahu anha, Allahu qofti knaqër me te, ajo është gruja që i ka afru në ngrohtësinë më të madhe pejgamberit alayhi salatu wassalam. Ajo është shtylla kur krejt e kanë lënë pejgamberin, ajo pështet në Khadijën. Ajo është që ka motivuar, e ka mbështet moralisht, se ka qenë shumë e pasur, e ka mbështet edhe materialisht.
E kur vdish Khadija, edhe pejgamberi alayhisalatu wassalam merrte nai dhurat, nai këngj apo nai dele apo nai dash kur jepshin, edhe thershin, i thej ke aty në shokëve të ti merrne kit kam të qingjit apo të dashit apo të deles çënja filanës. Edhe Aisha thej ke oj dërgumi Allahut. Kush është ajo? Ajo s'ka nevojë autoritetit, çka po të bën me ndihmu asaj. Thej ke ajo është shoqja e Khatijës. E kur ka qenë Khatija gjall, ajo ka ardhur na ka vizituar neve. Edhe një herë tregon Aisha radhiyallahu anha, thot isha me pejgamberin alayhi salatu wassalam, duke nai, duke biseduar, edhe thot trokiti dera, e hapum derën, hyri një plak e lalt, e varfën, e pej veshës u dukte e varfën. E pejgamberi sallallahu alayhi wasallam filloi me buzëqesh, edhe e lçoi venin e i tha ulo mirë se ke ardhur, si keni qenë, si është familja, si është gjendja. E priti mirë, e Aisha i tha dërgumi Allahut, kur shkoi ajo plaka, tha po kush ke kjo, tha kit plakë kush ta spenje kjo, nuk ka far pozite këtu në mesin ton. Nuk ka far autoriteti. Tha ti shumë tha i hareshëm, shumë e pritë mirë, pyete për familje. Tha kjo është shoqja e Khatijës. E kur ka qenë gjallë, tha Khatija gruaja ime e parë, tha kjo ka ardhur shpesh herë na ka vizituar. Domethënë jo me mojt lidhet me farefisin, po me mojt lidhet edhe me të tjerët e kemi obligim. Andaj gjendja në të cilën jemi, mungesa e bereqetit në pasuri, në familje, në autoritet, në pozitë, në punën tonë është për shkak se janë shkput lidhjet farefisnore, lidhjet familjare. E kush dëshiron që Allahu t'ia shton të mirat, le të mban lidhjet me farefisin. Pejgamberi alayhi salatu wassalam thot: "Men sarrahu an yubsata alayhi fi rizqihi wa yansa fi atharihi, falyasil rahimahu." Çdo të thot, ai i cili dëshiron t'i shtohet furnizimi rrezku, me ta shtu Zoti rrezkun. Kush don që t'i shtohet furnizimi rrezku, edhe dëshiron që të mbesin gjurmët e ti pas dekes e ti, edhe dëshiron që ti zgjatet jeta e ti, leti mban lidhjet me farefisin. Leti mban lidhjet me farefisin. Andaj lidhjet me farefisin të ndërua vëllezër janë shumë të ngushta. Bile, nëse përkthejmë prej arabishtës në Shqip lidhjen farefisnore, se arabishti thuhet silatur rahim, e silatur rahim është sikur kjo lidhja e foshnjës që është me atë zorën ushqyese, me kërthizën barkun e nanës, mitrën e nanës, e foshnja është e lidhë në kënë me nanën e vetë. Qishtu është farefisi? Si kur foshnja në mitrën e nanës me nanën, a mundet me funksionu e foshnja, me bon nana me anal frymarrjen, me bon nana me anal ushqimin apo pijet, nuk mundet me funksionu e. Nuk bën me ushqut lidhjet. Kështu është edhe farefisi. Andaj nuk kemi ndonjë familje autoritative me pozite që kanë arritë shumë, në qofë se jenë të shka për derdhën e të bom pike 5, e nuk flasin dërmet veti. Të gjitha familjet jenë të sukseshme kur, prej familjes bëran kush, ajo lidhja farefisnore, bëran dashuria, bëran mbështetja, morale, materiale, profesionale, e kështu me radhë. Andaj, mos t'ja lëm fajnë të tjerve, se me zërë kërkush s'pona ndonë, po t'ja lëm fajnë vetës, dhe faj ka adresa jemi ne. Ne jemi ata që po i shpusim lidhjet farefisnore, dhe manin men, nëse kështu vazhdohet, e ardhja ka me qenë, atje ka po përëndon dili, shikoni që shen. Atje nuk shien kur, përveç në asë dekje. 30 vjetë, 14, kur vdes, dikur që aty me tesha të zeza, edhe marrin që atë testamentin, porosin që kalon i vdekjër, i kujt që ka i kalon, edhe ecin, deri takimin e radhës, në vdekjen tjetër. Që shto është të shkullet e na. Bile po e thëm ka një herë, shuqërë, elhamda që i kalon Zotit dekt, e po shimi që aty të vorrezat, edhe që kje pamja tradicionale, edhe na i dit e kem, se disa pjesë të Kosovës e kanë hjek të pamen, edhe që aty në të pame bëllë pja shumë hajrin, edhe po bojmë doa për të vdekurin, edhe po shimi në të gjallët, se me bo mos me dek njerëzit, mos me kone pamja, Zotit qarën e boftë, se ta është dasë matë ma s'pëj bojna heq, ai çifti më njëherë për mërë njëni tjetërin, po shkojnë që atje nishuit Maldive, në Karaibe, ku e dihën e nishuit e Greqis, apo të Spanjës, apo të Turqis, edhe u shpët lidhja, mo dasma të sjenë, si kur për para. Kështu që e losë Allahun të na përmirësën, të na drejtën edhe të na uzën, në punë të mira edhe me farefisin tonë, inshallah Allahu Ta'ala na bashkan, e kulu qavli hadha, wa astaghfirullaha li walakum, wa lisari l-muslimina min kulli dhemb, fa astaghfiruhu innahu huwa l-ghafuru rahim.
الحمد لله رب العالمين وأفضل الصلاة وأتم التسليم على أشرف الخلق والأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأقموا الصلاة يرحمكم الله. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله.